Shitja biletave Çeki Shqipëri sigurisht ka tërhequr vëmendjen, sepse është komentuar shumë në rrjet se për 3-4 orë janë shitur 20.000 biletat e stadiumit Air Albania ku do zhvillohet kjo ndeshje me datë 12 tetor. Shumë të pakënaqur, shumë kritika, por edhe ata të cilët edhe kanë gëzuar, edhe ata të cilët e kanë komentuar me shaka të tipit që duhet një apartament, shkëmbej një apartament për të marrë një biletë, duhet thënë shumë qytetarë nga Kosova që kanë shprehur dëshirën e tyre online për të bler bileta, por çfarë ka ndodhur? Ka pasur edhe kritika që janë shitur edhe në tregun e zi, pra ka pasur shumë persona cilët kanë bler një numër konsiderueshëm biletave, më pas ato i kanë rishitur online nëpër TikTok, Instagram me çmime shumë të larta nga çmimi zyrtar që është publikuar. Nuk po ndale më tej se jam shumë kurioze nëse të ftuarit tan kanë arritur ta marrin një biletë se unë nuk ja dola dot. Mirë, kam rënë si të kem sot në studio Albana Bej, kolegen ton gazetare sportive. Mirëmëngjesi. Besoj biletet që du ta kesh marrë, se jenë krye detyrës. Po, kështu që unë s'mund të ankohem për këtë pjesë, po në ato tentativet e mia që pata për t'ja siguruar familjarëve të mi, dështove edhe unë. Pavarësisht, po, pavarësisht edhe e fakti që jam pjesë e industrisë futbolit, le të themi, ishte edhe për mua shumë e vështirë. Pak e vështirë. Geri Kusi, presidenti Napoli Club Albania, por fatkeqësisht nuk arritet ta marrësh biletën. Mëngjesi. Apo si e bëre? Nuk munda që të gjejmë një bilet, pasi po prisen, u futa të e bileta pikal për të marrë një bilet timen, dhe ishte shumë e vështirë që të gjejë një bilet për në stadium, po prita në fillim dile të krave 300, po që si duket e 300, që nuk ka qenë 300, ka qenë 3000 si duket, edhe ka pasur shumë probleme me biletat, ndeshja shumë rëndësishme të themi të vërtetën. Por edhe kam mund ta them me bindje që edhe nëse stadiumi do të ishte më i madh 40.000 vendosh për shembull, i bindur që do të ishin do ishte i tej mbushur me bileta, me njerëz që mos e pritur ti online për të marrë atë. Diku tek 15 minuta mos gapoj, 20 minuta, po 20 minuta. Nuk prita më shumë sepse nuk shpresoja, sepse në momentin që Ekipova dola në sold out, pastaj e kisha një luftë. Pse po qesh? Po mundur. Se ka që kanë pritur shumë. Ka që kanë pritur më shumë. Patjetër, unë vetë kam pritur për familjarët e mi, sepse dije që ne të paktën që jemi pjesë e profilit gazetarisë sportive, kemi kërkesa të panumërta për kombëtaren, sepse që të fusin mik. Po, po, po. Nuk e di pse mendojnë që neve kemi këtu në çantë biletat. Dhe kam ndenjtur të paktën 3 herë në radhë, ndërkohë që në momentin që radha afrohej, faqja kishte një mbikërkesë shumë të madhe dhe blokohej. Dhe momentin që ti ristartoje gjithçka, radha kalon të prapë të 3.000 e disa veta. Po, ka qënë kërkesë e rreth 300.000 personave në ato 3-4 orë. 300.000 persona që kanë qenë online? Po, 300.000 persona kanë qenë. Kërkesa? Po, si kërkesa. E 6.000 ishon? Në ato 4 orë të paktën.